Shqipëria i ka të gjitha mundësit që të marrë statusin e vendit kandidat në 10 orë. Një fakt i tillë është konfirmuar nga presidenti i Komisionit Evropian, José Manuel Barroso, gjatë një konference të përbashkët për shtyt në Bruksel. Sipas Barrosos, zgjedhjet e 23 qeshorit ishin të lira të ndershme dhe ky është një element që jep mjaftpikë Shqipërisë në përpjekjet për integrim. I think that Albania can reach candidate country status Parimisht është e mundur që statusi i vendit kandidat të merret të dhjetorin e këtij viti. Megjithatë, një gjë e tillë kërkon mund dhe përpjekje. Një prej kushteve që kishin vendosur për statusin e vendit kandidat ishte që Shqipëria të përmbushte disa reforma. Fakti që këto zgjedhje ishin të lira e të ndeshme është diçka mjaft e rëndësishme për të arritur këtë status. Nga pikpamja jonë, ajo që ishte e rëndësishme është respekti ndaj ligjit, demokracisë dhe konsolidimi i kulturës demokratike. Plural democratic culture. Ndërsa kryeministri Rama vlerësoi në fjalën e tij kontributin e madh të ndërkombëtarëve në bërjen e zgjedhjeve të mira. The elections of 23rd of June were what they were. Zgjedhjet e 23 qershorit u realizuan mirë dhe në sa i të thirrjeve sistematike të bërë nga ju që njerëzit të votonin dhe përpjekjeve sistematike të komisionerëve dhe ambasadorit që zgjedhjet të realizoheshin nëpërmjet të përfaqësuesit tuaj dhe partnerëve. Pra shqiptarët kanë votuar aleancën e Shqipërisë Evropiane dhe ne konsiderojmë këtë si përgjegjësi. Të qenë të votuar nga 1 milion shqiptarë nuk na ka bërë më të gëzuar, por më të përulur. Takimi i kryeministit me presidentin e Komisionit Evropian vjen pas takimit me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Rasmussen, gjatë paraditës së të martës. Rasmussen e vlerësoi Shqipërinë si vend strategjik për aleancën e Atlantikut të Veriut. We now have the most capable and best connected forces in NATO's history. Kemi lidhjen më të mirë dhe stërvitjet më të mira që po bëhen edhe nga NATO. Continue to stand ready to deal with any challenge to our shared security. Vjoni të qëndroni të gatshëm për çdo ndryshim at a time when all our nations face. Takimet me zyrtarë të lartë të Bashkimit Evropian dhe NATO-s janë në vijim të takimeve që Rama po zhvillon për integrimin, menjëherë pas betimit si kryeministër.